Vlera e apartamentit është emocion. Dhe në mënyrë që ti ta shesësh apartamentin me çmimin më të mirë të mundshëm, duhet të japësh investim potencial vetëm emocione pozitive. Ti nuk ke në dorë të ndryshosh lagjen apo pallatin ku jeton, por ke në dorë të bësh disa ndryshime të vogla kozmetike, të cilat i japin vlerësit ndjesi pozitive dhe ai nuk bën rezistencë me çmimin. Fillojmë që nga hyrja e pallatit. Hyrja duhet të jetë e lyer me bojë të bardhë, në mënyrë që ai të ndjejë që aty jetohet cilësisht. Më pas është ashensori. Atë ditë që vjen dikush të shkojë apartamentin, idealisht duhet të jetë i pastruar. Shkalla duhet të jetë ndriçuar, që vlerësi potencial të ndihet i sigurt nëse do vinte në shtëpinë e vet natën. Më pas hyn në apartament. Apartamenti duhet të jetë i ajrosur dhe i ndriçuar. Nuk duhet të ketë shenja rrëmuje, pra gjithçka duhet të jetë në vendin e vet. Idealisht nuk duhet të keni shenja personale si foto fëmijësh apo të prindërve tuaj, që blerësi potencial të filloj të mendoj veten e vetë brenda ati apartamenti dhe mos të shikoj si shtëpin tuaj. Më pas, vjen lagështira. Nëse blerësi potencial shikon lagështirë, a i ose i ullë shumë qmimin, ose nuk thejet më të apartamenti juaj. Ndaj duhet përpiqeni t'i kuroni, t'i trajtoni të gjithë shenjat e lagështirës për pare se të viti kush në apartament. Më pas, kemi një temë delikate si që është ajo e prezencës së pronarit në apartament. Ne i sugjerojmë klientëve tanë që mos të jenë prezent, dhe arsyeja për këtë është që klienti potencial që vjen pranë apartamentit tuaj të filloj të shikoj atë, të imaginoj si një teritor të vetin, pra si një apartament ku do jetoj ai, dhe jo të shikoj si teritor të diku tjetër, sepse në atë rast ai ndjehet pak i frenuar. Kjo është arsyeja që ne sugjerojmë këtë. Këto sugjerime, dhe shumë sugjerime të tjera të vlefshme, ju mund t'i merrni nga agjentët tanë, të cilët vinë në apartamentin tuaj brenda 24 orëve, pasi ju keni telefonuar në numrin e mësipër, dhe ju japin një vlerësim realist të pronës, si dhe ju japin këshilla si ta prezantoni atë në këndin më të mirë të mundshëm. Pra, telefononi numrin e mësipër dhe shiteni apartamentin me çmimin më të mirë që mundeni. Faleminderit.